Përshëndetje, Smeralda. Mirë, duket se janë kthyer edhe një herë tek rolet dhe kontributet që gjithë secili, sidomos për udhëheqësve politik, kanë dhënë në Kosovë. Shumë reagime për deklaratën e Ramush Haradinaj. Pse kjo deklaratë, pse tani, çfarë ka ndodhur? Po të them drejtën, Smeralda, gjithçka që mund të them sa i përket deklaratës zotit Haradinaj, normalisht nuk është e papritshme në kuptimin se sa herë bëhet fjalë për luftë. Domosdoshmërisht se secili do të provoj pak a shumë të mbroj, po them, ose të nxjerrë në pa meritat e secilit apo të vetat në këtë rast. Por të them drejtën, më shumë e shoh si një lloj fushate paraelektorale, sepse zakonisht kur hapen këto debate në periudha të tilla, po them, kur ndoshta Kosova po kalon në një situatë jo aq të lehtë, qoftë politikisht, qoftë me duke pas parasysh edhe telashet me dialogun, sanksionet e ndërkombëtarëve, gjitha këtu, normalisht te hapja e temave të tilla që lidhen me diçka që tashmë i ka bë disa vjet që ka kaluar, normalisht më shumë të lë përshtypjen se sikur po epen shenjat e para se Kosova dhe mund të ketë zgjedhje të parakoshme. Megjithatë, kjo nuk është garant se do të ndodhë një gjë e tillë, edhe pse normalisht kërkesa e opozitës vazhdimisht ka qenë një gjë e tillë, sidomos nga ana e PDK-s dhe LDK-s, është përsëritur edhe dje pas mbledhjes së kryesisë nga të dy përfaqësues të tyre dy partive se zgjidhja më e mirë për dal nga kriza që ndodhet vendi sipas tyre dhe për të larguar vendin nga sanksionet e ndërkombëtarëve janë zgjedhjet e reja dhe krijimi një qeverie të re. Por që realisht nuk është se ka një përbashkim të ideve, po them, rreth asaj se si duhet ndodhë kjo. Normal që ka pas reagime, sepse gjithmonë sa herë flitet për luftën, reagimet janë të pritshme. Zoti Remi, pra komandant Remi, Ramzi Mustafa, e ka konsideru më shumë si çështje, domethënë tentim i zotit Haradinaj për të marrë vëmendje të publikut me këto deklarata, ndërkohë që Partia Demokratike dje përmes Abelard Tahirit, shefit të deputetëve, nuk është se ka dashur të komentoj shumë për këtë çështje, për çka ai ka thënë se nuk i bën nder as zotit Thaçi, as luftës, as Kosovës në këto momente, sepse zoti Thaçi aktualisht është duke e ka një betejë tjetër, pra ndodhet në Hagë dhe po ballafaqohet me drejtësinë ndërkombëtare për krimet e pretenduara gjatë luftës. Dhe nuk kanë dashur as ta komentojnë realisht këtë pjesë, duke thënë se s'është se i bën dera as rastit të Thaçi dhe të tjerëve, por as vetë luftës së UÇK-s, duke pas parasysh edhe këto, po them, të llovite krijuara me ligjin për pagën minimale me çfarë rast veteranët e luftës u lanë jashtë. Dhe normalisht e gjithë kjo pak a shumë ndoshta bazën apo gjenezën e ka tek ky ligj, pra tek reagimi që zoti Haradinaj e ka pas, me që rast edhe partia ti e ka dërguar në kushtetuse, në gjukatën kushtetuse këtë ligjë, që pas miratimin e kuvendin në Kosovës, veterant e luftës, si që ka qenë me heret e reguluar me ligjë, që pensionet e tyre duhet shkojnë paralel me pagën minimale, me ligjë të ri janë përjashtuar nga kjo rritje, po thëmë, e pensionit e tyre, dhe normalisht e gjithë kjo pak a shumë ka krijuar dhe ka rikthyer, po thëmë, deri diku këtë tem aktuale prap, por që prap, po thëmë, ka tema shumë të rëndësishme me cila do duhet merreshin realisht të zgjedhurit e popullit të Kosovës.